Dhe të falenderoja me gjithë zemër të gjithë të ardhurit nga larg. Falenderoj shumë Ministrin e Kulturës për praninë. Ky event është ideuar nga Ministri i Shtetit për Diasporën, Zoti Paneli Majko. Bëhet nën kujdesin e tij nga Qendra e Botimeve për Diasporë në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Më mbeti në mendje një nga poetet e ardhurat që tha: "Faleminderit që na kthyet në shtëpi." Kur flasim për letërsinë shqiptare në diasporë, ndihemi krenar. Rilindja jonë kombëtare ka filluar me letërsinë e diasporës, nga Frashëllind në Turqi tek Derada në Itali. Dua të nënvizoj gatishmërinë dhe ndihmën e pakursyer që ky aktivitet të jetë i përvitshëm. Sartri, në kohët gri të Parisit, në vitin 1941, botoi një kryeartikull ku midis të tjera shkruante: "Shkrimtari ka një dhënë të vetin në epokën ku jeton. Çdo fjalë ka jehon, dhe kështu çdo heshtje. Është koha të flitet për letërsinë kombëtare shqiptare. Ju jeni ambasadorët e kulturës dhe penës shqiptare. Ky nuk është emrim administrativ dhe as kompliment. Ai ka peshën e fjalës dhe të heshtjes. Ju faleminderit." Organizimi i kësaj konference, edhe unë mendoj që është dëshmi e një vlerësimi, sa do të vogël që shteti shqiptar ju jep ju për punën e madhe që bëni jashtë, dhe jam po ashtu e angazhuar si Ministri Majko që këtë kemi mundësinë ta kthejmë në një traditë. Sepse mendojmë fort që kjo është një bashkëpunim në fund për një dialog. Mund të ketë kritika, siç thash në fillim, mund të ketë edhe shumë fjalë të bukura, por janë mbi të gjitha një mundësi e mirë për të krijuar ura të vazhdueshme bashkëpunimit më tepër. Eksperjenca juaj është padyshim një rrugtim i nevojshëm, i frytshëm për ne këtu, dhe është mbi të gjitha në mendimin tim një eksperiencë e volitshme edhe për të rinjtë. E bindur që kemi bërë diçka të mirë për të takuar sot këtu, ju uroj vërtet një vazhdim të suksesshëm edhe të frytshëm të këtij takimi, dhe ju mirpresim në takimet e ardhshme. Faleminderit.